di që biznesin Art Home e ka nis Bledi, e ka themelu. Si u bën e pjesë? Këtë punë që po bëja, fillon lokali më bëj bezdishur edhe dohet bëj diçka tre. Duke diskutuar me Bledin, dohet bëj diçka tre. Diçka komplet nga këto gjëra që kisha bën nga tregu dhe nga lokalet. Edhe Bledi më sugjeron që me kriju një imobiliarizë, në atë kohë ishte e suksesshme tregu imobiliarizë në Shqipëri, sepse normalisht ndërtime po bëheshin. Edhe diskutoheshim darkët me Bledin, edhe dolem me pa dhe për ambient, me gjetë një ambient përshtatshëm për këtë lloj biznesit. Duke diskutuar, duke fol, Bledi kishte pikën Don Bosco të Art Home-it që ka qenë për shumë vite, dhe kishte një pikë tjetër në Tapiz. Atje kishte një menaxher, edhe më thotë mua, thotë, unë thot jam vetëm thot të puna ku jam, po dhe kam nevojë thot për një person që ta kem krah. Unë ty të konsideroj krah shumë të mirë dhe shumë shokë dhe shumë mik, pse nuk vjen bësh punën bashkë. Edhe kjo ka qenë indicia dhe këtu kemi filluar.